Me derë? Mirëmrama. E çka është kjo kështu? Moma, moma derën. Po? Mirëmrama, Miri. Mirëmrama. Ziki mirëmrama. E çka është dera kështu me veti? O, bo. Ku të ka metë shpinë kështu? A të ikin e ikun, a ça ka Jo, to? jo, bo. Po? A di që thojnë, dashuria në derë troket kur nuk e pret. A, e që me kon hazë E tja? thash nuk vjen dashuria te shtëpia, e unë nuk jem te shtëpia, kështu jem e kam derën me veti. Po? Në trokit e çeli me njerë. Tak, tak. Me njerë, bo, që më bëna, u lodhën, a? Jo, A je mirë? jo, a u lodhe ti? Hiq, Tash ti? me derën në shtëpi, non stop, a? Me derë në shtëpi në bobë, se nuk i dihet bobë. Fotit, E, fote, foti, po. tak, tak, troket, me njerë e leqi. Rrak. Me njerë, dajem. Të njerë o ndryshe. Po të kallzoj, se edhe fotit nuk i dihet. Ha, Kur kanë lyp nuse, e kanë këqyrë qika kujna është. po, Çfarë familje është. po, E kanë këqyrë djali kojt është. po, Çfarë familje është. po, Me bu mi thonë, qëta është diku djali është arsimtor. po, Kush nuk e merr? Jo me derë të djali pa martu arsimtor Po, dhe, profesor. po, po. Me bu mi E thonë tash, dhimbshme. qa po punon dhondri, dhondri tiktoker. TikTok u bo. Kjo TikTok me zbërthy shqip i bjen tok tik tukën e nonës tik. E di ti? Që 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 i bjen në tukën e nonës tik. Që tash problem u bo. Ma përpora, ma përpora bjen në budoll se që i bjen në grup. Në seriozisht e këtë. Ti po mendon që për po ngëm. Tash grupën e sheh nuk e shkel. A mos si ta qel Facebookun, e qel TikTokin, a e ki po sa budolla është aty. Sa talenti është zbërthy, është dol aty. Po një kom dëbija emocionuan shumë. A po, a? Shumë të emocionuan. E, e, e. Këshyri kësi seriale pa lidhje tërqesht. Ane. A e din? Krejt shtëpia, një shtëpi gra, veç një burr ki shtëpia në shtatzon. Qa si seriale këshyri. Edhe u prekshin i ditë të emocionojshin. Njona e nisi me kojt. Vija. Po, o vlla, e kanë rre La Vida Lokën. La Vida Lokën? Ricky Martinin, a? Ju, më rëdosh, kone kanë rri? Blerën e kanë rri. Të gjithën e bo më gut blerën, ha verë kena. Ja, vlo, e këshin oj krejt knena dhe e këshin rri. Ju, më rëdosh, djoli Ah, artist, ka koncerte në për Evropë, Pale kaj karo me fjetë ka prek naj marimonga, baba, kjo më vetë marimonga, që është oj. E mundshme. Kjo është vlla dhe ma e rëndë, Oh. se me rri dikush na dolë nxirrëm hak, përse dina se la marimongë ka prek. Po njeri ti bje mos thua, bob, në koncerte, ha, brëm, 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 brumi trosh. Po. Edhe si mos të mirësh me aktivitete, na im të shmo morë me aktivitete. A ke po tash, a t'ja qes një krelon. Ma e li tash me qitë krelon. Me duqa. Qullin që të që të pjekëll u kry. Ose, hajde pju thirë nona në drek, pju përsitim hamburgera. Ku janë më ato nonat e tona që zishin për mi të shpëret, e bëjshin mish. Unë e im ndryshe kona e, edhe s'po mirë me aktivitete na im. Tash ma mirë është mu qu, me shku me kqyr futbollin. Po. Shkon e kqyr futbollin, është aktivitet. Po. Hec drejt te stadioni i Prishtinës, e pagun biletën 3 euro, e ki ma lirë se me kqyr te shtëpia. A e di pse? Ma lirë? Se rryma 16% ka hyp. 16.1, mos harro, veç. O, që ky mishi ma vojti dole. Që shkon të ato më të 99 dhe këshëm vojt. Po, Po a? 16.1, shumë E, na jem. kur qysh s'u mundesh, a? Edhe na jem, këtë njëherë, milionerat ju vrejt ndryshe. Qysh janë vrejt? I kanë vrejt milionerat, kanë thonë, filani ka filan kerrin, filan kerrin. Po? Tash, a di, Qysh pi vrejt tash? a di qysh motët milioneri? Ha. Veç kush e len dritën e balkonit dhez, edhe bojlerin 24 orë dhez. Jo! Jo, të e milionera, bo! Se e pagun 16.1, veç mja u bo dritë mizave jashtë. A dhe, A e. ke po ca ka ndodh? Ha? Tash ti me bu mja bu mirijës qështu? Ha? është dhumë. Me ta bu ty miria. A di qa thojnë? Qiqani. A është për gdheli. E rrehi grua qiqani. E dhe, a a po për gdhel, krejt bota u shumë krejt globi. Të ishin makroni, makroni. Po. E ka dëru makroni, s'me dërë na i ma boti. Që, që, Hajde, që, bo. që. A A shkova? Ja, të kallzoj që diçka. Fol. e kum qenë një Facebook fake. Ha? I kum shkru një shokët. Qa i the? Thash a po dolëm kafe, se në tha kena me dolë, tha po paradite tha me një shok. E ai ka dolë me mu me pi kafe. Po? I thash zemra ma që një foto. Mas dy minutave, din që më tha. Bira e buna një foto të kena kujtem. Se të kemi a qua asaj femës, e më ka që mu. A të marrë derën, bo më shtanë A po, a? Fotin derën, Hajde më thonë trokit derë. Kur, kur. Me derë? Mirëmrama. E çka është kjo kështu? Moma, moma derën. Po? Mirëmrama, Miri. Mirëmrama. Ziki mirëmrama. E çka është dera kështu me veti? O, bo. Ku të ka metë në shpinë kështu? A të ikin e ikuna, ça ka Jo, to? jo, bo. Po? A di që thojnë, dashuria në derë troket kur nuk e pret. A, po që me kon hasbet E ja. thash nuk vjen dashuria te shtëpia, e unë nuk jem te shtëpia, kështu jam e kam derën me veti. Po? Në trokit e çeli me njerë. Tak, tak. Me njerë, bo, që më bëna, u lodhën, a? Jo, A je mirë? jo, a u lodhe ti? Hiç, Tash ti? me derën në shpinë, non stop, a? Me derë shpinë bo, se nuk i dihet bo, fotit, E, fote, foti, po. tak, tak, troket, me njerë e leqi. Rrak. Me njerë, dajem. Të njerë o ndryshe. Po të kallzej, se edhe fotit nuk i dihet. Ha, Kur kanë lyp nuse, e kanë këqyrë qika kujna është. po, Çfarë familje është. po, E kanë këqyrë djali kojt është. po, Çfarë familje është. po, Me bu mi thonë që tash dikuj djali është arsimtor. po, Kush nuk e merr? Jo me nderë të djali po martu arsimtor Po, dhe, profesor. po, po. Me bu mi E thonë tash, dhimbshme. qa po punon dhondri, dhondri tiktoker. TikTok u bo. Kjo TikTok me zbërthy shqip i bjen tok tik tukën e nonës tik. E di ti? Po që që e bjen edhe tukën e nonës tik. Kjo tash problem u bo. Ma përpora, ma përpora bjen në budoll se që i bjen në grup. Në seriozisht e këtë. Ti po mendon që për po ngëm. Tash grupën e she nuk e shkel. A mos si ta qel Facebookun, e qel TikTokin, a e ki po sa budalla është aty. Sa talenti është zbërthy, është dol aty. Po një kom dëbija emocionuan shumë. a po, a? Shumë të emocionueshme. E, e, e. Këshyri kësi seriale pa lidhje tërqesht. Ane. A e din? Krejt shtëpia, një shtëpi gra, veç një burr ki shtëpia në shtatzon. Qa si seriale këshyri. Edhe u prekshin i ditë të emocionojshin. Njona e nisi me kojt. Vija. Po, o vlla, e kanë rre La Vida Lokën. La Vida Lokën? Ricky Martinin, a? Ju, më rëdosh, kone kanë rri? Blerën e kanë rri! Po gjëgjën e bo më ngut blerën, ha verë e kina! Ja, vlo, e këshin oj krejt knena dhe e këshin rri! Ju, më rëdosh, djoli Ah, ku artist, gjunte. ka koncerte në për Evropë, pale kaj karo me fjetë, ka prek naj marimonga, bo, ke më këtë marimonga, që është oj! E mundshme. Kjo është vlla dhe ma e rëndë, Oh. se me rri dikush na dolën nxirrëm hak, përse dina se la marimongë ka prek. Po njeri ti bje mos tua, bob, në koncerte, ha, brëm, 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 brumi trosh. Po. Edhe si mos të mirësh me aktivitete, na im të shmo morë me aktivitete. A ke po tash, a t'ja qes një krelon. Ma e lirë tash me qitë krelon. Me duqa. Qullin që të që të pjekëll u kry. Ose, hajde pju thirë nona në drek, pju përsitim hamburgera. Ku janë mëra të nonat e tuna që zishin për mi të shpëret, e bëjshin mish. O ne im ndryshe kona e, edhe s'po mirë me aktivitete ne im. Tash ma mirë është mu qu, më shku me kqyr futbollin. Po. Shkon e kqyr futbollin, është aktivitet. Po. Hec drejt te stadioni i Prishtinës, se pagun biletën 3 euro, e ki ma lirë se me kqyr te shtëpia. A di pse? S'ke ma lirë? Se rryma 16% ka hyp. 16.1, mos harro, veç. O, që ky mishi ma dojti dole. Që shkon të ato më të në të nëndë e këshëm vojt. Po, Po a? 16.1, shumë E, na jem. kur qysh s'po mundesh, a? Edhe na jem, këtë një herë, milionerat ju vrejt ndryshe. Qysh janë vrejt? I kanë vrejt milionerat, kanë thonë, filan e ka filan kerrin, filan kerrin. Po? Tash, a di, Qysh pi vrejt tash? a di qysh motët milioneri? Ha. Veç kush e len dritën e balkonit dhez, edhe bojlerin 24 orë dhez. Jo! Jo, të e milionera, bo! Se e pagun 16.1, veç mja u bo dritë mizave jashtë. A dhe, A e. ke po ca ka ndodh? Ha? Tash ti me bu mja bu mirijës qështu. Ha? Është dhumë. Po me ta bu ty miria. A di qa thojnë? Që qani, A është për gdheli. e rrej grua që qani. E dhe, a? Po. A po për gdhel, krejt bota u shumë, krejt globi. Të ishin makroni, makroni. Po. E ka dëru makroni, s'me dërë na i ma boti. Që, që, Hajde, që, bo. që. A shkova? Ja, të kallzoj që diçka. Fol. e kum qenë një Facebook fake. Ha? I kum shkru një shokët. Qa i the? Thash a po dalim kafe, se në tha kena me dalë, tha po para dite tha me një shok. E ai ka dalë me mu me pi kafe. Po? I thash zemra ma që një foto. Mas dy minutave din që më tha. Bira e buna një foto të kena kujtem. Se të kemi a qua asaj femës, e më ka që mu. Hajde të marrë derën, bo më së A po, a? Fotin derë, Hajde mos më trokit tregoj. derë. Kur, kur.